Lutuni pa pushim. E para Thesalonikasve, kapitulli 5, vargu 17. Sot do të shikojmë 5 pengesa që na ndalojnë ose që na pengojnë ne që të lutemi dhe 5 hapa që na ndihmojnë ne që të jemi këmbgulës dhe të vazhdojmë në lutjet tona. Vargu ku ne do të ndalemi është para Thesalonikasve 5:17 dhe thot lutuni pa pushim. Fjala në greqisht ose nga origjinali është adialeiptos. Pra, jo rituali përsëritur, por frymë vazhdueshme bashkëbisedimi me Zotin, si pulsi i zemrës. Perëndia na fton ne që të vazhdojmë edhe të këmbgulim në lutje. Një nga këshillat që Jezusi i dha dishepujve të tij ishte lutuni gjithmonë, rrini zgjuar. Edhe vetë Jezusi qëndroi shpenzoi një kohë shumë të gjatë në lutje. Madje në shumë herë në pasazhe tek ungjit neve e gjejmë Jezusin që Jezusi thot shkoj në mal, shkoj veçmas dhe u lut. Le të ndalemi tek 5 pengesat që e ndalon një besimtar nga këmbgulja në lutje. 5 pengesa që e pengojnë një besimtar të lutet vazhdimisht, edhe të jetë këmbgulës në lutje. Kur një besimtar e konsideron lutjen si detyrë dhe jo marrëdhënie, atëherë bëhet një pengesë, jo një rritje shpirtërore. Kur lutja bëhet rit fetar dhe jo bashkëbisedim i gjallë me Perëndin, ajo e lodh shpejt dhe braktiset. Filipianët, kapitulli 4, vargu 6 thot: mos u shqetësoni për asgjë, por në çdo gjë ja parashtroni kërkesat tuaja Perëndis me anë lutjesh dhe përgjërimesh me falënderim. Ne duhet të qëndrojmë dhe të shpenzojmë në lutje pra. Edhe kur lutja konsiderohet si një detyrë, një hap që duhet përmbushur në jetën e një të krishteri, atëherë ajo nuk ka më vlerë. Edhe lutja nuk dëgjohet. Sepse nuk bëhet me gjithë zemër. Jakobi thot nëse ju dyshoni në zemrën tuaj, lutja nuk dëgjohet. Kur ndërgjegja është e ngarkuar nga mëkati, mëkati i parrëfyer krijon distancë nga Zoti dhe e mbyt zërin e lutjes përpara se ajo të fillojë. Psalmisti tek vargu 18 i psalmit 66 thot: po të kisha ruajtur të keqen në zemrën time, Zoti nuk do të më kishte dëgjuar. Pra, në qoftë se ne lejojmë ligësinë, të keqen, të jetojë në zemrën tonë, në mendjen tonë, atëherë vend për Perëndin nuk ka, vend për frymën e shenjtë nuk ka. Një nga premtimet që neve marrim në momentin që pagëzohemi dhe pranojmë Krishtin në zemrën tonë, në jetën tonë, është dhurata e frymës së shenjtë. Pali na thërret vëmendjen tek Efesianët dhe na thot mos e zemroni frymën që është në ju. Pra nuk mund të qëndrojë fryma në një vend, në një zemër. Dyshimi dhe mungesa e besimit. Kush dyshon është si vala e detit të lëkundur. Mos besimi e zbe motivimin për të vazhduar. Por le të kërkoj me besim pa dyshuar, sepse ai që dyshon i ngjan valës së detit, të cilën e ngre dhe e përplas era. Dhe ky njeri të mos pandehet se do të marrë diçka nga Zoti. Në momentin pra që neve i bëjmë lutjet tona plot dyshim, atëherë lutja jon pengohet. Dhe kur lutja pengohet, nuk është se ti po rritesh, po forcohesh në besim, thjesht ti po krijon një hendek, një ndarje midis teje dhe Perëndis. Duke patur parasysh dhe hapin e parë që neve, nëse ne e konsiderojmë lutjen si një detyrë, jo një marrëdhënie me Zotin, atëherë ne jemi në telashe. Imagjinoni sikur në marrëdhëniet tona, qofshin miqësore dhe ajo çfarë është më e rëndësishme, marrëdhënia jon martesore, nëse ne nuk qëndrojmë në Zotin, edhe martesa është edhe familja është në rrezik. Por imagjinoni gjithashtu që nëse ne do t'i bënim gjërat tona se e kemi për detyrë që të ofrojmë X shërbim ose ku ta di unë në familjen tonë, atëherë partneri ose partnerja do e kuptonte këtë gjë dhe ti do të thoshte ti nuk po e bën me gjithë zemër. Po Perëndia që njeh mendjen tonë, që njeh zemrën tonë. Psalmi 139 thot: ti o Zoti e di përpara se fjalët e mia të dalin nga goja, ti e di çfarë jam. Imagjino çfarë ndodh me ne edhe me lutjen tonë kur Perëndia e di se çfarë do themi, si do e themi, motivin nga mbrapa. Sa
për të ardhur keq bëhemi pastaj. Një pengesë tjetër që është pengesa e katërt është shpërqendrimi nga kujdesi i botës. Telefoni, puna dhe ankthi i përditshëm luftojnë vazhdimisht për vëmendjen tonë që i takon Zotit. Mateu kapitulli 13 vargu 22 na thot: "Dhe ai që ka marrë fare midis sferrave është ai që dëgjon fjalën, por shqetësimet e kësaj bote dhe mashtrimet e pasurisë ja mbysin fjalën, dhe ajo bëhet e pafrytshme." Mateu 13:22. Nëse ne pra lejojmë gjërat e botës, gjërat e kësaj bote, ne e mbysim fjalën e Perëndisë që ka hedhur rranj në zemrën tonë. Pra është shumë e rëndësishme që të krijojmë ambientin e duhur në zemrën tonë, në vëmendjen tonë, në mënyrë që lutjet tona të dëgjohen, Perëndia t'i marrë në konsiderat lutjet tona dhe edhe përgjigjet tona. Mungesa e strukturës dhe ritmit. Pa një kohë dhe vend të caktuar, lutja bëhet e rastësishme dhe humbet vazhdimsinë. Një pengesë tjetër është mungesa e disiplinës. Jezusi në fakt e bënte këtë shpesh herë, pra kishte disiplinën në lutje. Pastaj të nesërmen në mëngjes kur ende ishte shumë errët, Jezusi ngrit, doli dhe shkoi në një vend të vetmuar dhe atje u lut. Jezusi e dha shembullin e tij. Do të shikojmë 5 hapa që na motivojnë si besimtar që të jemi këmbgulës në lutjet tona. Lutja është bisedë gjallë me një atë që të dëgjon dhe të do, jo formulë e përsëritur. Filipianët na fton dhe na tregon mënyrën se si ne duhet të sillemi në marrëdhënien tonë me Perëndin. Thotë mos u shqetësoni për asgjë, por në çdo gjë ja parashtroni kërkesat tuaja Perëndisë me anë lutjesh dhe përgjërimesh me falënderim. Kjo është mënyra se si neve duhet lutemi. Kjo është mënyra se si ne duhet të sillemi në jetën tonë të përditshme. Le mos të shqetësohemi, por të vazhdojmë të lutemi. Por t'ja vazhdojmë t'ja parashtrojmë kërkesat tona Krishtit në lutje. Praktiko rrëfimin e shpejt. Një hap tjetër është rrëfimi menjëhershëm, e mban kanalin me Zotin të hapur. Po t'i rrëfejmë mëkatet tona, ai është besnik dhe i drejtë, që të na falë mëkatet dhe të na pastrojë nga çdo paudhësi. E parë Gjonit kapitulli 1 vargu 9. Perëndia na fton që të kemi këtë lloj marrëdhënie ose këtë lloj mënyre të jetuari, që të shkojmë çdo gjë t'ja themi Perëndisë. Filipianët na thot mos të shqetësohemi, por ja parashtroni çdo gjë Perëndisë. Gjoni po na thret vëmendjen dhe po na fton që t'ia rrëfejmë Perëndisë mëkatet tona, në mënyrë që Perëndia të na falë, në mënyrë që Perëndia të na pastrojë nga çdo paudhësi. Hapi i tretë është që të ushqejmë besimin me fjalën. Besimi nuk lind nga ndjenja, por nga njohja e premtimeve konkrete të Zotit në Shkrim. Prandaj po ju them, të gjitha ato që ju kërkoni duke lutur, besoni se do t'i merrni dhe ju do t'i merrni. Marku 11:24. Perëndia na fton që të kemi besim në lutjet tona, që lutjet tona të bëhen me besim. Lutjet tona të mos bëhen në bazë të ndjenjave tona, si ndjehemi ne në këto momente, edhe kjo është mënyra se si neve do t'ja parashtrojmë lutjet tona Perëndisë. Lutjet tona duhet jenë gjithmonë me besim, lutjet tona në asnjë moment nuk duhet të kenë dyshim, sepse momentin që ka dyshim, atëherë është diçka që po të pengon ty, që Perëndia dëgjoj lutjet e tua, por gjithashtu besimi ju të forcohet, shpirti ju të ushqehet ashtu siç duhet. Hapi tjetër është të largosh me vetdije shpërqendruesit. Është të krijosh me qëllim hapësira të shenjta, duke fikur telefonin, duke caktuar vendin e qetë, duke bërë të mundur këtë gjë ti po zgjedh me vetdije, me qëllim, po zgjedh që të shpendo, që duke bërë këto gjëra, ti po zgjedh qëllimisht që të shpenzosh kohë në lutje me Perëndin. Pastaj të nesërmen në mëngjes kur ende ishin shumë errët, Jezusi u ngrit, doli dhe shkoi në një vend të vetmuar dhe atje u lut. Marku 1:35. Hapi i pestë është të vendosim ritëm dhe strukturë. Cakto orë, vend dhe metodë konkrete, struktura nuk e mbyt frymën, e mbron atë. Në qoftë se ti cakton një kohë personale me Perëndin, në qoftë se ti do zgjedhësh dhe një vend ku ti të veçohesh vetëm për të lutur. Danieli e bëri këtë gjë. Kur Danieli mësoi që dokumenti ishte nënshkruar, hyri në shtëpinë e vet, pastaj në dhomën e tij të sipërme me dritaret e saj të hapura në drejtim të Jeruzalemit. 3 herë në ditë gjunjëzohej, lutej dhe falënderonte Perëndin e tij, siç e bënte zakonisht më parë.
Kjo është mënyra se si ne duhet të lutemi dhe sa herë duhet të lutemi. Vazhdimësia është shumë e rëndësishme. Nëse do të luteshim 5 ose 6 herë ose 10 herë në ditë, por nëse nuk do të jemi me mendje, me zemër, me besim në lutjet tona, atëherë ato lutje nuk kanë vlerë. Por nëse ne do të lutemi 1 herë në ditë, por jemi me gjithë mendjen tonë, me gjithë zemrën tonë, me gjithë qendrën tonë, atëherë unë besoj që kjo ka më shumë vlerë se sa 10 herë në ditë. Pra, është shumë e rëndësishme edhe në lutjet tona dhe në qëndrueshmëritë tona dhe në vazhdimsinë tonë dhe në jetën tonë të lutemi me zemër, me shpirt, me gjithë qendrën tonë. Kjo ruan marrëdhënien tonë me Zotin, por gjithashtu luan edhe një rol të rëndësishëm në jetën tonë, duke ndikuar pozitivisht që të rritemi dhe të forcohemi shpirtërisht. Paqja dhe hiri i Perëndisë qoftë me gjithë secilin prej jush. Zoti ju bekoft dhe mos harroni, lutuni pa pushim.